Me mua në studio është njëri që e ka provuar në kurriz çdo lloj tmerri që mund të ofronte sistemi i kaluar, Zoti Simon Miraka. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio me mua sot. Mirëmëngjes edhe faleminderit për ftesën. Si jeni ju? Bëgi mirë. Kur thona ne nga ne. Shumë fjalë bukur, bëgi mirë. Megjithëse mund t'ju duket si një zotëri me një moshë caktuar, Zoti Simon është mjaft aktiv dhe tashmë punon në kuadër të AIDSSH-s që të jemi të saktë. Si transkriptohet AIDSSH? Autoriteti për informim mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Mbi dosjet e ish sigurimit të shtetit. Praktikisht çfarë bëni ju në mënyrë konkrete? Për publikun, sigurisht, dhe për mua, mos bëni kot sigurisht ditë gjitha. Ne përveç të hapi dosjet e sigurimit. Ne si institucion jemi i kriju në shkurt të 2017. Po. Jeni freskët. Sigurisht. Domethënë mosha jonë është një vjeçare, sa po ka kalu një vit në funksionim të këti institucioni. Dhe është përcaktuar me ligj që ne disponojmë të gjithë dokumentacionin nga 30 korriku, nga 30 nënori 24 deri në 2 korrik të 91-shit, i gjithë dokumentacioni i hartuar nga sigurimi i shtetit. Do më thënë... Ky është me vendim qeverisë, ky dokumentacion është... Do më thënë që nuk e di nëse e kuptova sakt, ju praktikisht keni të gjithë rrobat e palara të shtetit shqiptar gjatë periudhës së komunizmit. Arma e sigurimit të shtetit ka qenë arma më kriminale e diktaturës, e cila përdorte këtë armë kriminale në krizat ekonomike dhe krizat politike, dilte në sipërfaqe arma e sigurimit të shtetit, e cila pastaj funksiononte në përmjet bashkëpunëtorve që i krijonte me dhunë, në shumicën e rasteve me dhunë, me presion, dhe hartoshte pastaj dosja kur piketoshte Simonia apo një tjetër për të arrestu. Me qëra fjala, kur juve ju kanë piketuar dhe më pas, sa vite e vuajtët? Për ata që nuk ju njohin. Pak, një fundjavë do këtë qenë, si puna ime. Është interesante dhe edhe mund sot më duket e papesueshme ti thush, binem vjen edhe turp me thënë ti thush tjetër që kanë vujt 24 vjet. Po është fakt. Është fakt, para 2-3 ditësh po shfletosh sa atë dosjen time dhe sinqerisht po them që habitesha si është e mundur që njeriu me arsye të gjej satisfaksion duke pa tjetrin, duke vujt, pa i shkaktu asnjë lloj dami. Pa e njoh fare. Pa e njoh fare. Ka një term për këtë, quhet sadizëm. Unë nuk gjej fjalë në fjalor për ta përcaktuar sakt. Një fëmijë 10 vjeç mlidhen ato personalitetin, nëse mund t'i quajmë kështu, generale, ministra, dhe thotë dënohet me 5 vjet sepse paraqet rrezikshmëri shoqërore. Po, një fëmijë 10 vjeç mund të ketë tendenca, gjithçka mund. Megjithatë ata kush e di se si e kanë pa trunin tim. Çështja e momentit do të thënë, miqtë dashur, jemi në kafein sot me mua në mëngjes është Zoti Simon Miraka, ish i përndjekur pjesë e AIDSSH-s, agjencia shtetërore praktikisht për hapjen e ish dosjeve të sigurimit. Do të thënë dosjeve të ish sigurimit, që mos bëhemi lëmsh. Un po përpiqem të marr dozën time të kafeinës, uroj ta bëjmë këtë gjë edhe me ju që po na ndiqni në INTV dhe in radio 105.7. Numri juaj i telefonit është 069-992-944. Sigurisht po flasim për agentët e sigurimit, James Bondat, shqiptar, spionët, fuksat, peslekshat, nuk e di si kanë qenë gjithë këto termat, por ju do na thoni një gjë. Cili është sipas jush një pseudonim i përshtatshëm për bashkëpunëtorët e shërbimit sekret, shërbimit informativ apo të sigurimit të shtetit? Na thoni, shpërthejeni fantazinë tuaj tani dhe na thoni pseudonimet më interesante apo të përshtatshme që ju duken ju për bashkëpunëtorët e sigurimit të shtetit. Po flasim për hapjen e dosjeve me Zot Miraka. Ka 30 vjet që flitet për hapjen e dosjeve, duket se nuk do të mbaroj kurrë. Pyetja ime është, çfarë vlere ka sot hapja e dosjeve? Kujt i shërben, kujt ia qetson shpirtin dhe kush do dënohet? Ishin shumë pyetje po me radhë. Po. Unë besoj që ka rëndësinë vetë dhe hapja dosje, nuk jemi ne shpiksit e hapjes dosje, janë të gjitha vendet e Evropës postkomuniste që kanë bërë këtë... Po që e kanë bërë, ama, e kanë bërë, ndryshe nga ne. Ndryshe nga ne, sigurisht, po ndryshe kanë qenë
komunizmi edhe në nuk ka qenë i barabartë ushtrimi i diktaturës në gjithë Evropën. Jemi ora ne shquhemi për nga numri i popullsisë, për nga sipërfaqja, zan vendin e parë në Evropën lindore për sa i përket krimeve të komunizmit. Megjithatë ka pas përpjekje për hapjen e dosjeve në 95-ën, ka qenë komisioni Mizini, i cili u mbyll në 97-ën për shkak të këtyre ngjarjeve, që dihen tashmë dhe në 2001-shin u kriju komisioni Bezhani. Megjithatë asnjëherë nuk shkoi deri në fund. Edhe ligji i ilustracionit ngjeli një ëndër e bukur në 2014-ën, dy deputet, zonja Doda dhe Shpëtim Idrizi, të cili gjetën për krajnë edhe të shoqatës, pikërisht edhe timen personale. Po, që asnjëri prej tyre nuk është me deputet tani. Unë bashkëpara me këto dy deputet hartum një projekt ligj i cili shoqërohet me ilustracionin, ndërsa qeveria dhe kryesisht ministri Veliaj, që ishte atëherë ministri i punës së çështjeve sociale, përgatiti një projekt ligj tjetër. Komisionit ligjeve ju paraqitën këto dy projekt ligje, fitoj sigurisht projekt ligji i qeverisë. Megjithatë, duhet me e quajtë një sukses, pavarësisht kontestimeve që kemi për këtë ligj, duhet me quajtë sukses sepse jep fond një herë për gjithmonë këtyre diskutimeve. A janë hapur të gjitha? Në arrin sire mbi kokë si njëre e zezë. Dhe do vazhdojmë të kemi sireja fantocit më shumë, ajo që kudo që shkojmë në gjëmon me reshje shiu të herë pasesh me pyetja ime është, pse nuk hapen të gjitha për njerë, të jenë të hapura për publikun, të mbyllim, të lajmë e sapet njëre mira, po mund të ketë pasoja në mardhënit civile në Shqipëri, së së nga e kinati akoma. Sigurisht ka rezerva për këtë drejtim, me gjithatë ka një institucion, si që thash, ka transparencë, ne kemi dhënë një kontribut qoftë në reformën në drejtësi, ka institucione që binë, për shembull, Ministria e Drejtësisë kanë pru, Ministria e Jashtme për të bërë verifikime, rektorati ka, ndërsa të deputetët, të cilët është kërkesë e gjithë njerëzve, gjithë Shqipërisë, që të kemi një parlament të pastër, këtu është defekti kontestimi që unë personalisht edhe të tjerë, sigurisht si puna ime, që e kontestojnë ligjin, sepse ligjin nuk është detyrus, nuk i imponon. Kanë ardhë deputet, o me një inisiativën e vetë, që kanë apliku si gjithë qytetarët, kanë marë përgjigjet basë verifikime që janë ba. Një pyetje për ju para se t'ju kërkoj të vendosni në kufit për të dëgjuar diçka, është që ka pasur deputet dhe ministra bashkëpunëtor sigurinë të shtetit nuk diskutohet. Pyetja ime është sa? Faktën nga këta aktualet edhe pse kësa radhe kemi shumë të rinë kam përshtypjen. Shikoj, ne unë dhe kemi këtë problemi që shumica janë kriminalë nga këta të rinë. Unë mund të them për deputetët që kanë ardhur, kanë aplikuar, janë afërsisht 10, mund të jenë 10 deputet që kanë ardhë, edhe sinqerisht po them, në bas të verifikimeve tona që kemi, kanë marrë përgjigje pozitive. A mund t'i vendosni kufjet, i lutem, jemi live në INTV dhe IN Radio 105.7, miq të dashur, 069-992-6444 është numri për t'u lidhur me ne, sigurisht mund t'na shkruani pseudonimet më interesante që mund kishte një bashkëpunëtor i sigurimit shtetit, apo spion, e tjerë, Tani në lidhje telefonike me ne ndodhet një tjetër zotëri pjesë e komunitetit të ishtë për ndjekurve politik shumë i zëshëm dhe aji, por sigurisht goxha i shprehur është zoti Besim Ndrejgjoni. Mirëmëngjes, zoti Ndrejgjoni. Mirëmëngjes dhe u ju përshëndes ti dhe zotin Miraka në studio. Faleminderit. Zoti Ndrejgjoni, çfarë dreqin bëhet me dosjet, a do hapen, a do gjykohen, a do dënohen, a do shpëtojmë nga kjo historia e komunizmit me cilët duket se nuk po i shkëpusim dot lidhjet? Dhe cilat janë kritikat tuaja mbi të gjitha? Sa e di që jeni shumë i zëshëm. Hapja dosjeve do t'a quaja me vonesë, por që është një hap drejt zhvillimit dhe kur diçka i shërben zhvillimit shoqërisë, unë mendoj që duhet ta përshëndesim edhe institucionin që është krijuar. Pavarësisht se unë kam kritikat e mia ndaj politikë bërjes shqiptare,
se i përdor gjithmonë institucionet si fasadë dhe as pak nuk i përdor në shërbim zhvillimit të demokracisë dhe shoqërisë shqiptare. Hapja dosjeve është realiteti hidhur tragjik i zvërtetës një diktature në Shqipëri. Dhe tani, në qovë se ne do t'i hapim dosjet thjesht të kryojmë institucione fasadë dhe themi që po i hapim dosjet, po shërbim, po bëjmë, pra unë e përshëndes krimin e institucionit, gjithashtu kam ato, kam vretjet e mia për institucionit, se unë kam pa nga këto dosjet që janë hapur tani, që përgjigje institucionit është deri tani nuk ekziston. Kurse mendimi im është... Cile duhet bërë hapje dosjeve, se një institucion duhet, një farë forme duhet, i katalog duhet, kam përshtypjen se nuk mund t'i lihet ndorë, kam përshtypjen gjithve, hajde merrni tani. Jo, mos më keq kuptoni, nuk thash që hapja dosjeve pa institucion, institucioni është baza hapjes dosjeve. Okay. Por... Forma që ju propozoni, cila do ishte? Jo, unë them që hapja dosjeve ka të vërtetën dhe vërteta do t'i shërbej shoqërisë. Dhe në qoftë se ne do të hezitojmë që në hapjen e dosjeve mos përmendet emri atij që i ka shkaktu dëm shoqërisë, mum duket jo e përshtatshme hapja dosjeve. Dhe hapja dosjeve nuk është penalizim individual. Është penalizim krimi, dhe penalizimi krimit ka shumë nevojë shoqëria shqiptare sot për sot. Po penalizimi ndodh nëpërmjet një ligji të veçantë që është një hap tjetër, kam përshtypjen, ju mendoni se duhet ndryshojë ligjin. Po nuk ka ligji që fal, hapja dosjeve, unë dëgjoj, unë bëj pjesë. Zoti Fladi, unë bëj pjesë tek ata individ të cilët më hap dosjan vitin 1996. Po. Nga komisioni Mezini, dhe aty përcaktohet, ke qenë apo nuk ke qenë bashkëpunëtor. Okay. Kurse tek vërtetimi që jep sot institucioni dosjeve, thuhet deri tani nuk ekziston. Pra, më duket jo e rregullt mua, sigurisht që kjo nuk do të thotë që në qoftë se nuk më duket e rregullt mua, nuk është e rregullt. A, ta pyesim zotin Miraka, një sekond vetëm qëndroni linjë, zotin ndërgjoni. Nga kërkimet e deri tanishme, nuk rezulton të këtë qenë bashkëpunëtor i sigurimit shtetit, sepse lëmë një hapësirë, se ndoshta numri dosje është 220.000 dosje të sigurimit shtetit, dhe për të lënë një hapësirë, sepse mundet katalog dosje, ka regjistra, janë të digitalizume, ka regjistra, ka kartela, por gjithmonë lehet një hapësirë, hapsirë, sepse si dihet edhe mund të dalin në një dokument tjetër në emrin e një personi tjetër. Kështu që një përgjigje tjetër. Kështu që përgjigja i pe nga kërkimet e deri tanishme rezulton që Simon Miraka nuk është bashkëpunëtor i sigurisë. Po pse mendoni se zoti ndërgjoni, pse mendoni se kjo përbën problem nëse është thjesht kjo ky teknikalitet? Po kjo bën problem se hapja dosjeve nuk duhet të lënë mbrapa shtesë, mbrapa. O hape dosje besim ndërgjoni, verifikohet është apo nuk është. Atëherë këtu tregon se ky institucion nuk i ka gjithë dokumentacionin dhe le hapësirë. Në qoftë se institucioni ka gjithë dokumentacionin, këtu duhet përcaktohet prerë. Ka qenë bashkëpunëtor apo nuk ka qenë? Dhe në qoftë se domethënë kështu e ka bërë komisioni Mezini, i cili për mendimin tim ka qenë ligji më i miri i hapjes dosjeve, ka qenë një ligj konservator i cili shërbente në dënimin e krimit komunist. Në qoftë se hapja dosje do shërbej thjesht për me morë një certifikat që apo je apo nuk je dhe nuk dënohet krimi komunist, atëre shoqëria shqiptare do vun pasoja tranda si që po vun gjatë tyre 28 viteve duke mos u balavacu me të vërtetën. Qëfar do bëni ju për këtë ligjin që të dënohen krimet e persekutorve, të dënohen persekutorit, të përndiqen tashmë penalisht persekutorët? Apo si do veproni, si do e lini, ndorë të kuj do e lini, qoftë zoti Miraka, qoftë ju, zoti Ndrigjoni? Unë mendoj që Parlamenti Shqiptar ka një rezolut vitit 2006, bazuar në rezolutën e Këshillit të Europës për dënimin ndërkombëtar të krimeve të komunizmit, dhe unë mendoj që këtu Parlamenti, qeveria, institucionet shtetërore të këtij shteti të ashtu quajtur demokratik, i kanë të gjitha i kanë të gjithë dokumentacionin për ta dënuar krimin,
sepse heshtet më ndaj krimit këto po e shikojmë vetë dhe ju gazetarët jeni më të mirë informuar se ne sepse heshtet ndaj krimit komunist. Heshtem se siç thoshte edhe një shprehje e vjetër. Faleminderit zotin Dregjoni për këtë lidhje, po e mbyll me të gjithë bashkvuajtës, të gjithë bashkfajtor, thoshte dikush, jo, unë nuk jo, e besoj. Kët, kjo fito, unë nuk e besoj. Jo, jo, besoj. Jo, i dashur, jo, kjo bashkvuajtës, bashkfajtor, le të ngelet, jo, le të ngelet atyre të cilët e miratojnë, kurse unë dhe besoj dhe zoti Miraka, kur nuk do të pranëm bashkëvujtës dhe bashkëfajtor. E vlerësoj shumë këtë qëndrim tuajnë, faleminderit për ndërhyrjen telefonike. Gjithë mirat dhe sukses e ty dhe zotit Miraka. Faleminderit, zoti Miraka. Deri ku do shkoj AIDSSH, deri në Çpik, dhe kur do mbyllet njëre mirë kjo punë? Kjo do të mbyllet kur të jepet fond kësaj enigme, këtyne termave të erta, kur të bëhet transparenca e plot mbi dokumentacionin e sigurimit shtetës, se si ka funksionuar sigurimi. Në dosjen tuaj janë emrat e agentëve sigurimit që merreshin me ju? Ne, ose për fat keq, ne na zhduk dosja. Kanë ardhur disa persona që njihen tashmë për kalvarën e gjatë të vujteve, si Kurt Kola për shembull, që ka fillu vujtet e tij 145, ka bërë 28 vjet burg dhe nuk ka ardhur ka aplikuar, nuk i është gjetë dosja. Apo Haredin Nasufi janë plot nuk mund të themgjëm, po ka që janë zhduk edhe kjo të regon dhe vërteton sepse janë gjetë për rëzqes verbale, urdhra të cilët ju kanë kalu degve të punëve të mënshme për eliminimin e dosjeve. Zërat thonë që ka dhe politikanë që kanë investuar personalisht që ti heqin, ti djegin dosjet e tyre, ti zhdukin. Është e vërtet apo është legjendë urbane? Jemi të gatshëm me kriju insinuata të tilla. Unë nuk jam njëri që paragjikoj. Unë mbështetem për të qenë i besueshëm, njeriu duhet të mbështetet te fakte. Fakte të tilla nuk kemi dhe unë nuk kam si të paragjikoj në këtë problem. Nuk është se ka as gjurmë ansore ose jo, nuk, prova deri tash nuk për politikan aktual flas. Deri tash nuk kemi as. Si është fluksi i punës në AIDSSH? Sa është niveli i kërkesave, sa vijnë, nga vijnë? Si që thash, kërkesat janë të përditshme nga individ, nga institucionet. Edhe nga individ privat, familjarë që nuk janë vinë publik. Nëse aplikojnë si mas ligjit, kërkesat aty në është të dinë nëse kanë qenë të njekën nga sigurimi shtetit. Dhe në basë një parë kohë të verifikimit, ju jepjet përgjigja zyrtare, po kështu edhe institucioneve, digastereve. Sa zgjat kjo periudha e verifikimit përgjithsisht si janë afatet ligjore? Periudha zgjat pak edhe për shkak të ambienteve që ne nuk i kemi. Qeveria sigurisht na ka qeveria me një vendim të Këshillit Ministrave ka caktuar një godinë që për fat keq ne i nisim punën dhe i lam për gjysmën. Ajo ka nevojë për një fond tashmë jo shumë për një shtet deri në 100 milion lekë të vjetra dhe nuk është funksionale. Ne jemi provizorisht të Gardia Republikës, sigurisht për, nuk jemi shumë eficient edhe për munges të personelit, ne jemi aprovu 60 dhe staffat jemi afërsisht të 30-et, kështu që kjo ka sjell edhe kohë zgjatje në kthimin e përgjigjes, sepse për dhanë përgjigje duhet të jesh shumë i sakët, në basë këtyne verifikime që bëhen. Ndërkohë miqi jemi në kafein, ora shënon 8:55 minuta, nuk paska shkuar 9 akoma, e të mesh me miqë të dashur 069-92-92-644 për flasin për hapin e dosjeve të ish sigurimit të shtetit. Ju kemi kërkuar të na thoni se cili si pas jush dhe ishte një pseudonimi përshtatshëm për një agent sigurimit. Ne i kemi me emra, bota i ka me numra, zoti Miraka po më thoshte çfarë që bashkëpunëtorët tanë të jashtëm edhe ne përdorim numra. Po, në bashkëpunëtorët në emigracion. Po. Janë me keni pas një 007 apo ka qenë zënë ai numër? Janë me numra 150, numra të rëndomt, jo sensual jo, sa James Bondi. Një mesazh thot un do ja vija pseudonimin paftyrësi, mirëmëngjes kafeja. Do të thotë një paftyrësi, mund të jetë një pseudonim paftyri. Për çaktim shumë i sakt,
Me gjitha të unë për bashkëvuqit e mi, të cilët janë ba bashkëpuntorë, në përmjet dhunës, në përmjet presionëve, për mu janë persona që nuk duhen parajyku, sigurisht nuk kanë pas fatin e keq, kanë pas fatin e keq, që të bashkëpunojnë, se nuk i ka lidha zgja me komunizmin, por... Do të marrim parasysh një gjë që torturat kanë qenë çnjërzore. Ejte. Dhe njeriu dashuria për jetën është e madhe, nuk kemi sot të shkollajmë thonë që filani është bashkëpunëtor, ka qenë bashkëpunëtor. Lavgoje. Një lavgoje, por fakti është ky që është përdorë dhunë, torturat jashtëzakonshme. Okej, të falenderoj shumë zoti Simon për ardhin tënde në studio. Uroj që ti kemi dhënë pak informacion edhe brezitërisë se çfarë bëj atëre. Nuk është dhunë kjo që mund ndodhi sot në përkomisariate. Atëre të sqaronin mirë se çfarë ishte dhuna. Edhe një herë falënderit, ju uroj suksesin punën tuaj, ta mbyllim këtë histori një herë e mirë dhe të vazhdojmë me jetën tonë drejt Europës, siç e thotë edhe shpreha, siç e do edhe tradita. Nuk e di kur do vi ajo ditë, por me siguri një ditë edhe mund të vi. Miqdashu, ishte me mua në studio Simon Miraka.